Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, është takuar me banorët e lagjes 12 me të cilët bashkëbisedoi mbi menaxhimin e qytetit. Ajo u zotua se çdo gjë e bërë mirë do të vazhdojë, por duke I shtuar qytetit më shumë investimet që ka nevojë e jo shpenzime për luks. Edhe s'ka pyetur njëri për ne se çfarë bëni, ku jetoni, a si jetoni. 20 ditë në pushtetin e kanalit Kurave në Banjë. 20 ditë në rrugë shkatruar. Me mundime me emigracionin e tëra, bëm këtë ka që bëm. Po ka gjithë bëm këtë shtetit, po bëm shpenzime luksi, sta duke të drejtë. Janë arruar trenër lekë me regullu pamjen para zyrës së krye bashkjakët. Çështja është që qyteti nuk është as fsheshi dhe as dy qendra. Qyteti është këtu gjithashtu, se po që këtu keq, ajo vjen atje pa diskutim. Ndërkohë, jashtë bisedave nuk mbeten edhe problemet e tjera që prekin banorët, siç janë taksat e larta për tregtarët që janë duke shkuar drejt falimentimit, por edhe mungesa e shërbimeve publike, siç janë kopshtet, shkollat, hapësirat e nevojshme publike e të tjerë. Kandidatja demokrate u zotua se përmirësimi I cilësisë së jetës së banorëve do të jetë në qendër të punës së saj. Lishencën e kemi nxjerr, taksat I paguajnë, drejtim, gjelbrim, të gjitha, dhe plus punë s'ka, të njerëzit janë pa punë. Taksat e shtëpisë janë më vete, taksa e dyqanit është më vete. Sigurisht ju keni taksa më të larta se sa edhe Tirana për taksë pasurie. Ajo është këtu 4000 lekë, atje është 2800, është absurd fare, është turp, domethënë. Për vizat e bardha mos shih fare zonja Grida, se këtë rrugën ka 8 vit në pushtet këtu Dakoja dhe nuk na bëri asnjë gjë, tash ju kujtuat të zgjidhje. Dhe e bëri po e bëri sa për të qojtur që bën një rrugë se as gjelbërim, as një vend ambient për të hedhur koqet, domethënë plera. U them që të shkojmë me këtë frymën e mirë. Çfarë është bën mirë shqyrë që është bën, ti shtoj më shumë qytetit, sepse ka shumë nevoja tjera. Dhe unë them që ne do bëjmë një qytet me dashuri, kështu si që keni bërë ju gjithë ka angjëllaturja. Të lumë të ajëgoj. Po për shtu s'kemi, I qojnë në privat, paguem nga 25.000 lekë. Unë jemi pa punë, Lusja pa punë, unë pa punë. Ne nuk kemi ko, për që qojnë në privat. Shkollën që këtu e qojnë me lekë, në shkollën që janë ande. Ska mund si të për një shkollë të afrë, ne jemi industri rikë, I durës tjetër këtu. Projekti është që për çdo që nuk janë pallate. Por edhe për pjesën e Durrësit, çdo bllok pallatesh që s'ka një standard caktuar gjelbrimi, një fush sporti dhe shkollë për metër katror ashtu siç e kemi, është gjëja më minimale. Kandidati demokrate për kryebashkiake Grida Duma bashkëbisedoi edhe me një piktor të qytetit, I cili I kërkoi asaj rivitalizimin amfiteatrit të Durrësit. Amfiteatrin do të bësh? Thoj do të bëj? Po e votë. S'më se se bëj. Ti je lidhur me atë pjesën në shpirt. Unë jam me kultur. Unë jam me artë, jam me artë figurative. Do ta bëjmë, do ta përdorim për kulturën, se është shkret ashtu siç është. Do të bësh. Do ta bëj se s'bën. Do ta përdor si turizëm, si kulturë, si identitetit të qytetit. Unë kam kalu 14 vite ande. Është pjesë e brendshme ime.